Zonja dhe zotri dhe ju, shqiptarë të ndëruar të Republikës së Kosovës dhe ku do qeni, mirë se erdhët në programin e datës 27 qershor 2023. Do t'jemi së bashku për gjatë të 2 orë 30 minuta, duke komentuar dhe duke dërguar tek ju informacionet më të reja nga vendi, rajoni e bota. Politika, shëndetësia, ekonomia, jeta sociale do t'jenë disa nga pikat kryesore që ne do t'i zgjedhim si info për t'u ju lënë ju të informuar gjatë një dite e cila sigurisht do t'jetë edhe ditë para festës së Kurban Bayramit për gjithë shqiptarët e besimit musliman. Unë ju dëshiroj shikim të këndshëm, argëtim, informim, pashtu edhe interesim të madh për inkuadrim në temën të cilën do ta zgjellim pas pak dhe do ta dërgojmë në faqen e Facebookut aty dhe do ta prezantojmë nga studio që ju do të merrni pjesë dhe do t'i shfaqni pikpamje dhe mendimet e juaja në raport me atë se çfarë mendoni. Gjithmonë pa fyrje, pa banalitet dhe pa tendencë e cila mund të jetë ndoshta jo dhe këndshme për pjesën tjetër që na shikon përmes ekraneve televizive apo aparaturave të tjera të teknologjisë moderne. Por, para si mja nisë me informacionin e parë që ka të bëj me parashikimin e motit nga Instituti Hidrometeorologjik i Kosovës, ne do të shkojmë edhe me lajmin i cili lajm ka të bëj me vizitën time në Viti. Pra kjo është para lajmërim, pra para informacionet e motit, ku do ta kemi edhe një pjesë atje ku ditën e djeshme ne qëndruam dhe e dorëzuam karrigën moderne të ardhur nga Suedia për vajzën 14 vjeçare që me angazhimin e madh edhe të blerim Mazrekut dhe miqësisë në Suedi, pashtu edhe Hamdi Shartarit, që është një ekip i gjerë derisa ja ka deri në Kosovë. Ne kemi arritur që kemi nisur për një, por i kemi bërë 2. Edhe për një rast tjetër që e ka paraqit nevojën që ta sjellim një karrige cila i përmbush kërkesat dhe nevojat e tij. Pra, ne jemi gjithmonë pro humanizmit në vendin ku edhe duhet të bëhet ai, por pas pak do ta kemi edhe një video pikërisht nga Vitia, që i përshëndesim familjen e Tafes aty, që na bën një mikpritje tamam shqiptare dhe miqtë e dashur, ndas besoni, ndas mos besoni, kur ka dëgju vajza që po i shkon karrika, gjithë ditën ka qenë e buzëqeshur, se ashtu siç më tregoi pra babai i saj. Por pas pak do ta kemi edhe videon e plot. Shkojmë me parashikimin e motit nga Instituti Hidrometeorologjik i Kosovës, që e kemi edhe pak pjesën e kësaj dite të shohim se si mund ta shijoni diellin dhe temperaturat sot do të jenë deri në 28 gradë Celsius. Instituti Hidrometeorologjik i Kosovës ka njoftuar për motin që do të mbajë sot edhe në ditën e vazhdim. Pra, pikërisht sot e martë do t'jetë mot me diell dhe vranësira të pakta të cilat më të fokusuara do t'jenë rreth relievit malor, ndërkaq temperatura minimale të cilën nga 10 deri në 14 gradë Celsius, ndërsa maksimalet e ditës parashihen televizin ndërmjet 24 deri në 28 gradë Celsius. Ky është parashikimi i motit nga Instituti Hidrometeorologjik i Kosovës, për të kaluar ne edhe të një lajm tjetër që e kemi edhe Vjosa Osmanin, që merr pjesë në samitin e vendeve të Evropës juglindore. Kështu bëhet e ditur që presidenti i vendit Vjosa Osmani pra ka udhëtuar për në Podgoricë të Malit të Zi për të marrë pjesë në samitin e kryeve të shteteve të procesit të bashkëpunimit të Evropës juglindore. Në këtë samit, presidenti Osmani do të bashkohet kryeve të 13 shteteve për të biseduar rreth thellimit të bashkëpunimit me vendet e rajonit dhe partnerët ndërkombëtar për përshpejtim të perspektives europiane të rajonit, garantimin e paqes, sigurisë dhe stabilitetit në rajon, si dhe promovimin e bashkëpunimit ekonomik dhe zhvillimit të qëndrueshëm. Hajde Vjosa Osmanin e përshëndesim presidenten, edhe inshallah shkon mbare mirë ky takim për të kaluar ne edhe tek
një lajm tjetër që kemi Antony Blinken, që thot plani 3 pikësh i BE-s është rruga më mirë përpara. Kështu ka thënë sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken, që ka bërë të ditur se ka diskutuar për rëndësinë e uljes së tensionit në rikthimin e dialog me presidentin serb Aleksandar Vučić dhe me kryeministrin e vendit Albin Kurti. Ndërkaq kam biseduar me presidentin Vučić për të theksuar rëndësinë e depërshkallëzimit të menjëhershëm të tensioneve. Unë mirëpres lirimin e policëve të Kosovës dhe vazhdojmë të mbështesim fuqishëm planin 3 pikësh të BE-s si rruga më mirë përpara, ka thënë Antony Blinken. Ky është pra edhe deklarimi i sekretarit amerikan të shtetit në raport me depërshkallëzimin e situatës në veriun e Mitrovicës. E ndërkaq edhe një lajm tjetër pra kemi që do të sjellim tek ju dhe ka të bëjë me një arrestim të inspektorit të Ministrisë së Financave. Është ditur që policia e Kosovës ka njoftuar se është arrestuar një inspektor i Ministrisë së Financave. Ai dyshohet për keqpërdorim të detyrës zyrtare. Sipas policisë, i dyshuari dyshohet se i ka kryer një favor një kompanie private. Lidhur me rastin me datë 26/06/2023, është arrestuar i dyshuari mashkull, kosovar, inspektor në Ministrinë e Financave, Punës dhe Transfereve, i cili dyshohet të ketë kryer veprën e lartcekur. E me këtë rast, i dyshuari dyshohet se i ka bërë favor kompanisë ku punonte, ka thënë policia e Kosovës. Hajde! E ndërkaq BE-ja e gatshme për masa ndeshkuese ndaj Kosovës dhe Serbisë. Kështu është bërë ditur në takimin e ministrave të jashtëm të BE-s, ku kishte ujdi se Kosova dhe Serbia do të përballen me masa ndeshkuese nëse nuk shënojnë përparim në shtensionimin e situatës. Masat parashikohen të jenë politike e financiare. Kreu i diplomacisë evropiane Josep Borrell, pas takimit e ministrave të jashtëm në Luksemburg, ku shpreh të hënën se vendet anëtare të BE-s do ishin të gatshme të ndërmarrin masa si ndaj Kosovës, ashtu dhe ndaj Serbisë, nëse nuk shënohet përparim në shtensionimin e situatës në veritë e Kosovës. Borrell i informoi ministrat e jashtëm të vendeve anëtare për situatën e veritë e Kosovës dhe bisedimet e ndara të javës së shkuar që kishte me kryeministrin Kurti dhe presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić. Nëse me përpara është vënë në pikpyetje pra ndëshkimi dhe masat për Kosovën, tani aty bën pjesë edhe Serbia. Kemi një telefonat apo si e kemi rëndë? Alo, përshëndetje, mirë se erdhe. Alo, përshëndetje, Loart, me mirë. Mirë se erdhe, kush paraqitet? Bashkimi në telefon. Mirë se erdhe o bashkim, po si e sot? Mirë, faleminderit, koha pak si vrant. A je mrena jashtë, bashkim? Po, në Ballkan dola që të. Në Ballkan, a? Mirë. Po. Bashkim, cili është mendimi juaj për këtë pjesën e cila mund të jetë edhe rëndësishme në ditët në vijim, se a do të ketë masa ndeshkuese për Kosovën, edhe si e komentoni që tani me to masa ndeshkuese po flitet se do t'jenë edhe për Serbi. A duhet të përmbyllet procesi i dialogut Kosovë-Serbi deri në fund të vitit 2023? A është më mirë të presim apo ta mbyllim këtë epokë të shumë vjetëve me parë që ka filluar e ende nuk e ka një përfundim i cili po na kushton edhe me ekonomi, edhe me investitor, pashtu edhe me tensionim të situatës. Cili është mendimi juaj rreth kësaj çështje? Vonë nuk mundet mu bo kur kja punë. Po sa ma heret, as ma mirë është. Po këta në vakt të këndu presion ma tepër të bon Vučićit Serbisë, se sa Albin Kurtit. Po sa i përket dialekimit edhe bisedimeve, normal që duhet me kërku falje Vučićit, me pranu krimet që ka bo
pasunin me kthy, me arrestu kriminalat që kanë bo krime në Kosovën tonë, edhe kështu që me kërku falje, e para është me kërku falje, atëherë tani tjerat shkojnë qysh e darani me bisedime, me pajtime me krejt. Po nuk ma me menet që mund e binë buqicin që të bëni një gjatë tjilë. Se po mdo kretë kë që po vjen bisedime, kë farë pre harrejonis tash po mbjen kështu që ai ma shumë Albin Kurtit mi vë presion se so vuqicjet. Kështu që po mdoket po del i njanshëm. E nuk du të beton i njanshëm kër armikën e kemi ditë se kush ka qenë armiku, e kështu që gjithmonë ai mirë e thoi një fjallë hjek, ma shumë se kjo i kjeqiti. Po, a do me thonë, qka du të me botë ashtë si pas teje? Po i ma merë menje që Albin Kurti nuk du të shapen në asë një mënyrë për kur gjaheq. A mund të rrezikojmë situatën dhe a pritni ju një marrëveshje finale Kosovë-Serbi? Hajde, bashkim danimor. Duhet me të pritë marrëveshje Kosovë-Serbin që se pranon Vučić Kosovën se shtetë dhe i pranon krime që i ka bo, e arrestimet e kriminalat që kanë bo krime në Kosovë, masakrat edhe strukturat paralele sërbe që nuk i dirigjon për i Beogradit, që kja ma shumë së nuk na yneve. Që kjo është mendimi jam, nuk di ma te për qka shtoj. Mirë. Atëherë bashkim të falemderit shumë për telefonat dhe mendimin të. Kalofshë mirë, lartë ishtë do të mirë. Mirë ta kofshim pra i themi bashkimit. Sigurisht që ne do të flasim dhe do të kemi që ka të flasim sot në këtë program ku edhe me tej unë juftoj të gjithë juve miq ta shpërndani programin sa ma shumë në Facebook dhe nësë janë i me pëlqy videon në Facebook. Hajde bëni like, pëlqen e videon në Facebook dhe shpërndani programin sepse pas pak do të shojmë edhe videon. A kemi gati regjia? Si do të jetë gati, do të shkojmë në viti edhe njëherë. Aty ku do të sjellim edhe atmosferën dhe një publikim të një intervistimi jo edhe të gjatë, por shumë të rëndësishëm. Ne flasim pak e punojmë shumë. Po, sigurisht se do me lëshu. Po, në momentin e parë, pra, do të kemi videon ku edhe do të sjellim atmosferën atje. Edhe sigurisht se kur do të jemi gati, do të kemi, shkojmë me një lajm tjetër, apo shkojmë me telefonata. Shkojmë me telefonata nëse kemi, apo shkojmë me diçka tjetër. Shkojmë me një informacion që me mira nuk ka ardhur ende e thot Reynolds për marrëdhëniet mes Ajovas dhe Kosovës që janë të forta. Kështu e ka thënë guvernatorja e shtetit e Ajovas, Kim Reynolds, të ëndën ku ishte për vizitë në Kosovë, ndërkaq është nënshkruar rinovimi i marrëveshjes së shteteve si motra dhe bashkëpunimit ndërmjet dy shteteve. Reynolds në një postim në Twitter shkruan se është krenare për këtë marrëveshje dhe se përmes sigurisë arsimit të lidhjeve të reja tregtare, marrëdhënia speciale mes Ajovas dhe Kosovës është më fort dhe do të vazhdoj të rritet edhe më shumë. Krenare që i bashkohen presidentes Osmani për të nënshkruar rinovimin e marrëveshjes son si motër shtetërore me Kosovën, qoftë përmes sigurisë e përbashkët të arsimit dhe lidhjeve të reja tregtare, marrëdhënie speciale mes Ajovas dhe Kosovës është fort dhe do të vazhdoj të rritet më mira, nuk ka ardhur ende, shkruan guvernatorja. Kemi ndonjë linjë apo si kemi unë? Nuk kemi linjë. A shkojmë edhe me një lajm apo shkojmë edhe me disa letra që do t'i sjellim tek ju? E përshëndesim Raz Sherifin,
Shkurtë Seferin, përshëndetje për Ardian Kelmendin, Gazmend Mehmetin, Hana Lumin, përshëndetje për Arif Demirin, Gjev Komonin, Red Shalen, Selami Zulfiu, përshëndetje për Bukurie Plakicin, për Luljet Zenelaj, Izet Dushin, është Afroditin, po ashtu Nevzat Tahirin, e shumë të tjerë pa i përshëndesim. A jemi me video në viti akoma. Shkojmë edhe me një lajm të radhës. Është edhe një lajm i cili ishte pak me parë i përzgjedhur që ka të bëj me Graçanicën, që është duke mbajtur një protest atje, ku është mbyllur edhe një rrugë. Policia e Kosovës ka njoftuar se për shkak të protestës që po mbahet në Graçanicë, një rrugë do të mbyllet. Në njoftim thuhet se rruga do të jetë mbyllur deri në përfundimin e protestës. Policia e Kosovës me qëllim të mbarvajtjes së protestës, se paralajmëruar që do të bëhet sot në Graçanicë duke filluar nga ora 19:30 deri në përfundim të protestës, do të ridrejtoj trafikun me automjetet që qarkullojnë nga Prishtina në Gjilan. Vana Sjeltas, pasi që rruga kryesore në Graçanicë nuk do të jetë e qarkullueshme. Ato ishin pamje pra të drejt për drejta nga Graçanica natën e kaluar. Alo, përshëndetje, mirë se erdhe. Shkojmë të video në viti. Miq të televizionit History Channel, gjindem në viti. Jam këtu me vajzën Hida, e cila e pat nevojën që ne ta mbështesim me një karik, super karik për nevojat e saj. Unë jam edhe me tafen, jam në familjen e tyre, ashtu si që kemi premtuar, të gjithë e kemi realizuar, për një vlerësim dhe mirënjohje e kemi të veçantë për Blerin Mazrekun dhe miqtë e tij në Suedi që na ka mundësu ta kemi një super karike e cila i plotson nevojat e Hidës, e cila është e hendikepuar dhe tani tutje në mënyrë elektronike do t'i kryej të gjitha nevojat e saj. Tu du me falenderun shumë Blerimin, sepse përpos që ai ja ka mundësu Hidës që të ketë një super karik, a i nga ka mundësu që ta kemi me parate të buara një karik mekanike, që është ndoshta nivelit jo më të super sofistikuar si që është kja, por gjithsesi do t'i kryej nevojat edhe të një të hendikepuar i cili ka nevoj për ndihmën tonë. Unë ju falenderoj të gjithëve dhe falenderoj gjithëve që keni shpreh dëshiren që t'jemi me tafen, me Hidën, që edhe kja së ndihet pak më e gëzuar në bazë asaj që po sheh me karikën e re. Zoti ka dashtu, por robi e don që ne gjithmonë t'i përkrajmë dhe t'i mbështesim njerëzit që kanë nevojë. Ta falenderoj që na prite. Faleminderit juve, tyje mas pari, se pa tyje kjo nuk ish bon, po gjithë atyne që kanë kontribuar, që më kanë ndihmu, e që kanë bon këtë minjer, ja kanë dhënë kont kësaj vajze me dalin në shotice. Kjo është vajzë, jo që e paralizuar, po kjo është veç në kërshpines, do të me lidhë me rry pa përveç. E po, atëherë tani me zilëm këtë telashe. Po, faleminderit shumë, Allah jam shpërbleft gjithë atyne që kanë kontribu. Po të thomë edhe ty mas të e përmi, sepse pa ty kjo punë nuk ish bo. Unë e kom bo me dëshiren më të mëdhe, po rasti ka dashur si na të njihemi, rastësisht, po që na ndodhi nga modestia jote që kishe në prezantim në televizion dhe halli yt shumë i madh që ti nuk e ke bë publike. Po pasi që erdha unë te ju vizitoj e pash nga afër dhe pikërisht kjo është arsyeja që unë e humor këtë iniciativë. Pra do mi përshëndet edhe një herë dhe na kanë mundësuar që edhe një karik tjetër ta blejmë për dikën. Pa dallim kush është çaj që edhe 5 centi ka për këtë fëmijë, Allahi ja shpërbleft. Unë nuk muj me javë shpërbli, po veç Zoti javë shpërbli. Që edhe një zarf këtu kemi një dhurat për Bajram, për Hidën. Allah. Opa, Hida Bukuroshe.
Miqtë e dashur, faleminderit gjithëve që jeni me ne dhe faleminderit gjithëve që na përkani deri Mazreku, suedezëve dhe gjithë shqiptarëve, kudo që jetojnë e veprojnë, që na kanë mundësu që dy të hendikepuarve t'ju sjellim edhe një mundësi më të mirë që ata të veprojnë me lirshëm mbaz nevojave që i kanë. Unë ju përshëndes nga Vitia të gjithë juve sa më shumë solidar dhe humanitar që jemi, aq më shumë do të kemi dhe të shohim dritë në familjet tona dhe në shtëpitë tona. Mirëmbëjtje e miru takofshim. Pra, kja ishte gjitha edhe njerë, pra ju përshëndes gjithve, faleminderit që kontribuat dhe faleminderit gjithve që ju kontriboni në çdo ditë të veçantë, në çdo ditë feste, faleminderit Lërimit, suedezit, që u dashtë shumë punë dhe shumë kohë që ne të realizojmë edhe premtimin, po gjithashtu Lërimi na mundsoi që ta kemi edhe një karrik shtesë për një të hendikepuar tjetër që e falenderojmë shumë secilin për ju që kontribuat. Nuk është e lehtë, domethënë që të bëhen gjëra të mëdha. Pra, ju ftoj gjithmonë të jeni solidar, humanitar dhe ju ftoj që edhe sot ta shfrytëzoni këtë ditë që ne veç kemi filluar prej ditës djeshme edhe 4-5 familje që i kemi të ju sjellim gjëra për kurban bajam që sofrat e tyre të jenë të mbushura si kurse në sofrat tona. Për të vetëm arsye se ato familjen edhe shikuese të televizionit Istovu Channel dhe ndajnë mendime me ne. Pa ju ftoj ju që akoma nuk keni kontribuar, kontribuoni edhe sot. Ne nuk bëjmë kartona social, nuk jemi televizion që shesim mend për gjëra që po bëjmë mrekulli, por ne vetëm jemi të solidarizuar me 4-5 familje modeste me ndimat që t'i dhurojmë për ta. Ne nuk jemi zyrë e kartona social si kur to mediat mediocre, të cilat mban që të informojnë, menojnë që edhe përmes gjërat të tyre, ndoshta edhe ta humbasin atë orientimin informativ në raport me këmbim të interesave personale materiale. Faleminderit gjithëve që kontriboni. Ndihma juaj u bëv dritë për familjet e juaja dhe për jetën tuaj. Alo, përshëndetje, mirë se erdhe. Alo, përshëndetje, Gjan. Përshëndetje. A je mirë, a më thirre? Jo, s'ke në thirë. A ke thirë ti? Jo. Jo, na fal gabimisht. Regjia ka mendu se keni thirë. Edhe shkoj me ndonjë linje tjetër telefonike. E përshëndesim secilin prej jush që jeni çdo herë dhe në çdo kohë në programin ton. Përshëndetje për Selami Zulfiun, për Red Shalën, përshëndetje për Arif Demirin, Hana Lumin, përshëndetje për gjithë ju mis të këtij televizioni. Alo, përshëndetje, kujt i themi në këtë moment? Përshëndetje edhe po juve, Hyzerin nga Austria, zë lartë. Mirë se edhe Hyzer, si je sot? Mirë se gjeta, mirë faleminderit, po ju se jeni ajni mirë? Mirë jemi, shumë bukur. Gëzohem që jeni mirë dhe poshtu vedot ju lumt juve për organizimin që keni bërë, Zoti shpërblet ata të gjithë cilët kanë marrë pjesë. Kjo është, kur thojnë, një për gjithë, gjithë për një. Faleminderit shumë për gjithë juve, kontributëdhënës, ne çdo herë mundohem që ta bëjmë publike në formën më të mirë aty ku është nevoja. Jo, domethënë këtyre çanën të ditën e mjavet ka sikurse vinë tonë e thënë, valla na api X filoni një kesë rëzë dhe një litër vaj. Anën të ditën, po punoni, ju që jeni tafë, punoni dhe fitoni, s'keni nevojë me kartona social më shkunu për radio. Sepse kemi institucione, kemi komunë, kemi qeveri, kemi shtetë, Allah. Aja vërtet, po ku në funksionë shteti, atëherë jenë që të raste. Se me funksionua shteti, është social, jenë këtu atë funksionën gjitha. Po, mjerisht, populata ka nevoj, duhet minimu kush ka mundësi, duhet. Hyzer, a mund të themi që tani me
Jemi të barazuar me Serbin pasi që ditë me parë kishim një disavantazh në raport me ndërkombëtarët dhe amerikanët që donin të na godisnin dhe donin të na ndëshkonin si shtet. Po qëre, po si pas mendimit tim, na jemi ende në atë pozicion që mund me na godit. Pse? Të mund të qëre politike, çfarë politiket dytur ka Serbia, kur të mund i liroj ata polit që s'ka bu kur farë vepre që i ka arrestuar. Të mund, aja bën diçka pe kur gjoheq, nxjerr diçka. Aja tash vetën e ka qitë si kur loj humanizmi unë që i lirova këta, ta çka bo Prishtina. Dhe më onë që ata janë qasi dinak, qasi politike kanë, dytur, që bojnë pe kur gjohiqit, ata mundohet me nëzirë diçka. Tash për shamë neve për momentin, na kanë gjuhë të për neve. Të për është në fushton, se tash hajti tash bashkësia Evropiane, dhe që këmirë, Serbia e boni këtë hapë, qka pa bëni jo? A për të resë një kryetartë, a për të resë një njësi speciale, apo qka? Dhe më onë, shumë shtirë është me këtë qeveri aktuale Serbisë për me dialogu, se aja qasi dinake që qasi rena, qasi mashtrime i ka që edhe Evropën e Amerikën e mënuet të gjithë me i mashtruhe. Po dhe dikun e din edhe Evropë e këta qka me ndëm, dhe mund na nuk kemi nevoj qeveria jonë me i kaldu që në s'ka Serbia, se atë e në gjojnë e din ku shë, ti puno vazhdo punën tonë. Por tash të shumë qka po vendoset sot, si bashkësia Evropiane dhe mund, po dhe që se nuk livret një ju për pozicionet juve, atërë do të pasojnë me ndëshkime. Ndëshkimet janë që aja Serbia të artisë që qëfar politike ka, të të unë e bona hapin e por i lëshova, i lirova këta, po të trenon, a këta kuzen ja ngrita. Dhe mund që qka s'mendojnë këta. Këta kur thujnë i fjallë popullohet din me drellë dhe me shdrellë, për bëth prapë. Fandej shumë, Hysaj, për telefonat dhe mendimin tuaj një ditë e marë. Tungum. Fandej të juve, miru dhe gjoshëm, tong. Miru të agofshim. Kalojmë tutje edhe të një lajmë nga Ministria Punëve të Brendshme që ka reaguar pas sulmit me granat dore në obordin e komunës të Mitrovisës së Veriut, duke thënë se vazhdojnë sulmet terroriste ndaj institucioneve. Ministria bëri të ditur se si pas ekspertizës dyshohet se objekti komunës të Mitrovisës së Veriut u sulmua me granat dore të llojit M75. Alo, përshëndetje. Po, përshëndetje dhe ty, Eduard. Mirë se erdhe, Shugrit Koceri. Mirë se ju gjetat, përshëndes ty e krejt shikuesit e këtij televizioni. Shugrit, Kosova-Serbia në prag të sankcioneve, financiare dhe diplomatike. Qëre, ti po bën pyetje për sankcione, goditje, a do të goditet Kosova, a do t'i bon sankcione. Jo, mërë çfarë. Kështu, me një të bim, në Serbi, edhe o quë një politikan ka thonë, kundra Albinit, krejt ndërkombëtarët janë. Kër janë nisi Vučići, jo, mërë, tha. Ata thajnë, tha, me Albinin, kesh një shej që kryesi, kur më të mirë nuk ka pas Kosova. Leti që ka flasin anti-shqiptarë dhe që thojnë, jo, me rena ke qeverie, me ase, kur rena të ke qeveri, veç ata që janë pagun për Vučićit, rejnë edhe e kritikojnë Albinin. Qëre, kush e ka ndëgjue, në Gjavit Halithi tha kështu, Albinit nuk i takon me thonë në veri bandat kriminale. Hej, me rëmëmen, njerëzit e Serbijës, shumë, shtë jo krejt, shumë politikaj që në bashkëpunojnë me Serbi, rajnë, thojnë, qka stojnë, hej, me rëmëmen. Do më thonë, Albini s'ka drejt me thonë, si takon tina me thonë, banda kriminale, apo, hej, qëre, a ndëgjove, 8 senator
Amerikan i kanë qu letër të hapur Joe Bidenit, lidhe me atë granatën që kur e pas kanë gjuhë, gja, proma, kur e pas kanë gjuhë në Mitrovic, Serbet, i pas kanë quë letër të hapun Bidenit, 8 senator Amerikanë. E tash ti po bën pyetje, marrëveshjet, marrëdhënie me Serbi, kurrë për kurrë, po pse? S'po ti numëroj, si numëroj ai zotniu bashkimi, telefonuesi i parë, e përshëndes. Pra, me Serbi, kur edhe s'na vini për fundit marrëdhëniet, sa i shumë neve na ka bërë. Edhe kur, me qitë qeveri, me qitë Alben, e me qitë vjohës, kur s'kena mi pas punë të mirë me Serbi. Në mujda mi pas punë të mirë me Serbi, sikur që ka thonë, PDK, LDK, mi ashit trepqen. Vučića ka thonë, do ta njohëm na Kosovën, apo më dëgjohemi? Po, shumë mirë. Se pe përfundoj latë, poshtë mirën. A ka thonë Vučići me në studio televiziv, me një debat, tha, do ta njohëm Kosovën, këna minë reqë mardhajnë, tha veç, na këna hupë shumë, tha, në luft, pe natës, do të më na dhona, tha, diqka. E qka me dhonë trefqen? Unë e përshëndes Lortin, e përshëndes telefonusit, të cilit kanë karakter njerëzor, mos lasin brarama, mos lasin qka mos e bota për në ndëgjar. Ditën e mirë, o Lort. Mirë da gofshim, mirë shi me shukrijet këtë sejën e përshëndesim. Shkojmë edhe me një lajmë tjetër dhe i sa ta kemi një inkuadrim, është lidhja shqiptaro-amerikane që thot Serbia duhet të njohë kushtetueshmërinë e Kosovës para se të ulen e trezën e bisedimeve. Kjo është një lajmë pra që vjen nga lidhja qytetare shqiptare-amerikane që ka theksuar se do të mbështesin që ndrimin se Serbia duhet të njohë kushtetueshmërinë e Kosovës përpara se Serbia dhe Kosova të ulen e trezën e bisedimeve. A kemi një linjë? Alo, përshëndetje. Përshëndetje, Faria në telefon. Mirë se erdhe, Faria. Mirë se ju gjeta, Luart. Qa kemi tre, Faria, si është situata së në Gjermani? Situata gjithë është në regull në Gjermani më duket. Ka njerë më duket jo, ka njerë po. Po vesh për gjithësi Gjermania është e fort. Që i bas gajnë si jam që ja bajt qatë Gjermaninjës. Pa. Qa ka treja, Luart? Sa, vaj, kur gjosh, është nuk e me të vjetra, të prit festen, Farijet. Bajramit po, valla nesra bajram po, ka. Pa. Qa ka treja për Albinin, asena? Për Albinin mirë, Albinin mirë. Që ja kemi një mund në Albinit, s'ka nevoj, do më thonë 2 karoca mja për të handikepuar, ne i vendosem pra njëren në Viti e tjetërën do të japim në Gjilan. Po anë dhe bashkë mirë, vallaj. Hej, zoti juve ju rujsi stogu Qarnal, unë juve javlo iniciativen që jo jeni shkaktar për këtë punë. Bravo, Lërë. Ne s'mundem kur gjo më bo edhe pa përkrajnë dhe mbështetin e juaj, Farije, sepse ju jeni pjesa më bukur. Ne e kemi mundësin që të bëjmë lajmë dhe të tregojmë për halët individualet të ndokujt, jo me ju ngarku dhe juve. Atë shumë, po nga njerë, ju me nga pak mund të bëni shumë për dike. Andaj në gjithmonë kërkoj, unë edhe për festa kur kërkoj të përkrani iniciativen, ne i kemi 5 familje, që edhe ato nga kanë betur, e dini si nga kanë betur ato familje, kur është lajmëruar një tip nga Franca, që tha mi gjenë drejt për drejt në ekran me tha, në program timin mi gjenë tha 10 familje, du me i përkra, tha për festën e Bajramit. Unë e prit këto arë Bajrami, a i së dajmru dhe mu desht publikisht më dhonë që a i nga ka rajt, nga ka gënyu publikisht duke shitur men tu, se ndoshta e një dikush pej këtej Kosove, dhe sigurisht që a i ka mund të hel një gënjeshtër që njëzit mund të mendojnë që është ndo një biznesmen, a i biznesmen po biznesmen në rëndës. Po, Luar dhe kumë pasni, kur ka nga janë kanë betur, sepse ne s'mu i banë 10 familje sa i kërkonte, në tonë mundin t'i bo familjet, edhe iku, humbi, edhe kash ne me forca tona u munduam dhe i patë mbo 5 familje, 4 familje faktikisht. Dhe ta një kemi shtu herë tjetër 5 dhe kështu në kanë betur gjithmonë për kujdesje, me mundësi që i kemi ato 5 familje. Kur ta premtoj fjallin dush me majtë, mëre vetin dush me lon keq, kur ta premtojsh ma mirë është mos premtoj kur gjo se hish mos thuj.
Se kur ta thush sidomos publikisht atëre kurit vetën. Jo, ka menduaj herifi se Luardi nuk i thet se ke rajt, ki gënjy, sepse ku e thu publikisht maje, ose del kërkoj falje, sepse kërkimi faljes ja pat mundësin që njerëzit ta kuptojnë se ki gabu. Pa i ka mujt be ty, edhe më thirë kështu në televizion, ka mujt privat më thirë, më falë Luar se dhe Jo, po pikrisht që më pa thirë privat unë si kësha thonë, po ka thirë televizor, dhe njerëzit kishin mendu që ai ku me dit në ka dërgu mu pare. Apo më danë, dhe ku janë ato si janë kërkun? Unë për me u pastru me vetën time, dhe autoritet dhe mu dash që ti them, ka gënyu filani, që u paraqit 5-6 ditë me parë. Por, deshti zoti që ne arritëm pra përgjysme në atyre që ai kërkënde, ai tipi. Biznesmeni, ku sa biznesmenin faqëzi, sa biznesmenin faqëzi e kemi na më zomokesi zoti, se mju hi, hol për me qyrë, shumicën për tyne, se që që kanë bo biznesin, 100.000 faqët zeza dalin, post pelojmë ato, u gjithmonë kërkoj, edhe në televizionin tim, të gjitha bizneset që kanë e curit e mirë në treg, janë serioze, dhe kanë edhe përkujdesit e mirë ndaj stafit të punonësve, ata kanë prioritetin që t'jenë pjesë e ekranit të televizionit që unë drejtoj. Krejt me vene ki Luard. Gjithmonë, ketë me ndjenat e një skamnorit që nuk ka, nuk do të njeri me lujtë. Farije, a është viti i përfundimit të dialogu dhe si kuptoni ju në këtë kohë ku jemi tani që ka divergjenca dhe largë si në parafrimin e mendime për ndonjë marrëveshje finale, a shihni ju vitin 2023 si vit të përfundimit të ciklit të dialogut Kosovë-Serbi që me vërtet ne na ka dëmtu si pal e në anën tjetër Serbia ka përfitu ekonomikisht. Na ka dëmtu sepse investitorët nuk vinë të investojnë në Kosovë nëse nuk kanë treg të sigur dhe siguri për investimet e tyre. Si e mendoni ju këtë çështje? A të mundohet ta mbyll këtë proces Albin Kurti, kryeministër, ndoshta me ndonjë dëm i cili mund të jetë Kosovës? Ti Luard, këta të partë, a petë parëve jalojnë, jo që fa im, po tonë të partë kam punu xhamia me bo, po ka mujtë edhe pa xhamia më konë se falë në shpirë që dënë. Serbia o konë ati e mesme që ka lipë firma, fabrika, qato që mi shti njerës të vetë në punë. Ato me qenë se që nuk jom bashkë pasër Serbia që shmendojmë na. E se për dialogin, lesi që ka me përfundu, po dhe infrakti Vučićin ka me rogë për Albinit. Ma e në menë dhe ka më dëtërua i me lonë dhe punën e vetë, ma ka më dorëzu. Po veç që s'ka me lonë publikisë, apet ka një nati shkitë. E s'kena me ditë në arsyim pëse o hek, por shkaktar Albini ka më bo, atë Vučićin ka me rogë infrakti. Hec Albini gjithat ka me krysë, shumë e nisha balesot dikush që falë këtu në Facebook, në rrjetet sociale që se ka plotsu Albini që ta, se ka qa kishin kujtu ata, kim rena natës me bo Amerikë Kosovën, po atë o kone shkatrume, e ka bosa tjetër, e ka në shka, po të në pas ledzu shembull Hashimi, atë pavarësine, ka mujt një zanti klasës parë me ledzu, që ka lidhe pëse e ka ledzu, e ka pas hazër, se arkitekti pavarësisë o konë Rogova, së konë kur tjetër, hec, ki Albini ka mi mytë dhe Serbijen, vete kum një Vučićin, unë që Serbishën nuk e di heq, po me përkëthem shqip se ke nuk dialog, s'muj se kone me dialogu me këtë njeri, se ke se ki gjdo fjallë e ka luft fjallën. S'muj se kone me këtë njeri. Aja falë ke Serbish, po përkëthimi shqip i fundi. Luart ka me plas, Vučići ka me plas edhe ka me fitu, jo Albini, po në emër të shtetit, Albini ka me fitu këtu për shtetin tonë. Këto shumë e bëndshme janë. Inshallah plasin edhe opozita, se edhe opozita ketë unë që kondër. Vla, jo kondër, ato s'do të mund, nëse qonë kondër Albinit, të qonë dimaj Albinit për shtetë. Se Albini është person si Luardi, si Faria, si tjetëri, po është kryeministri i shtetit. Qonë dimaj për shtetë, që me plasë Serbijen, që to ka me plasë edhe opozita. Se Albini ka më konë krye në bëgjëtha, heqë. Ka me fitu Albini Luard, edhe jo Albini, po shteti jonë në emën të Albin Kurtit.
Po, problemin e nuk e kemi Albinin mu fitu pa fiton Kosova, Farie. Por qëti është, kur tot Albinin ditë që Kosova, se ata nuk vinë me mu me folë. Atë të folin me Albinin na përfason neve. Albinin na përfason, cili është kryeministri ose presidenti i shtetit, ai na e përfason këtë shtetin. Që nuk do sot që Albini fiton, po fiton shteti jonë. Në varet punën që shëbon kryeministri. E kryeministri është prefekt, pik për pike, i përpikt. Shumë prefekt edhe ka me përfundu gjithçka mirë. Shkon në ashta pak largë, ama përfundimi është pozitiv. Falemderit shumë për telefonatë edhe mendimin tuaj. Falemderit shumë për kohën largë. Mirë do roshim. Ishim me Farien nga Gjermania. E përshëndesim për të kaluar tutje edhe tek linja tjera telefonike. Drejt për drejt, jemi ora 5 minuta në 11, pra është, por gjithsesi njerëzit janë së dhe me angazhime të festes që bën gati. Po ne do të kalojmë të një linje telefonike fillimisht, pastaj edhe me një lajm interesant që kisha të përzgjedhur. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Përshëndetje lap, si e? A mi janë telefon? Ua, mirë, si e dhe? A je mirë, si e? Stofi kretë familja? Mirë, vargëvi, me kujshie, me familje, kretë mirë, bëtëso. Po si e të? Përshëndet, mas pare për humanitet, të qoftë ndera, të qoftë me kretë familjen rënëfsh. Me ju thonë dikujt që më këthy në ora 1 pas mesnate në shtëpi, dhe për një veprim të tillë do është për shembull më folë me 5-6 njerëz e me humorës disa kohë e shumë biseda deri në realizim, dikush mendon që bëhen leto. Nuk bëhen let. Përpas asaj, kjo karige është një shume të madhe parash që ne ka mundësu Blerim Mazreku përpos shpenzime anësore që tjetë pra e sofistikuar dhe e teknologjisë pothuajse të avancuar, pra fal ati njerëzve që kanë kontribu, jemi këtu ku jemi. Sepse është problem, si tash po e bëj publike, diku vetë mekanizmi saj, ka vlerë diku rrëth 6-7.000 euro, që është tepër e madhe. Pa to nësë keshim mujtë mi bo kur ato para, mos t'ishte me i përkra Blerim Mazreku. Sigurisht që edhe plus të ka mundësu një mekanike, ma të lirë të kemi për një rast tjetër në qilan. Që falenderojmë se Blerimin e komo si mik të vërtet, po edhe një mik i cili din të përgjigjet, i pari në aksion ka marrë pjesë, një ndër parët ka marrë pjesë në aksion. Pra që falenderojmë. Edhe shumë të tjerë të cilët janë gjdo herë në gjdo aksion dhe unë konsideraj që janë shumë ata që janë sigurt, që e kam po, që du me i falenderu, me plët zemër, që çdo herë janë në prirje të aksionit, për këto rastet e pakta që ne i kemi. Edhe unë i falenderoj me zemër e me shpirt. Një njeri që e dënë vetë vetën, e dënë gjithkën, e dënë maspori vetën, e dënë familjen e vetë, i lumi ajt për shpirt vetin që tyre çdo njeri që i ka kriju Zoti duhet me ndihmu edhe të kom thonë gjithë. Një njeri që është i meqë nuk e gjelezën kërkën, nuk e urren kërkën. Urrjetja është shumë e keqe. I lumi ajt që i ka shpirt, ai ka bu maspori për vetë vetën, për Zotin edhe për krejt onën barë popullin shqiptar. Hajde Amni, qka të mërmenja, qka i kemi punë politikisht, Amni? Politikisht i kemi punë na ashtu dhe kështu se presioni është ma shumë ka hona june se ka Serbia. Ata duhet me konstitucion, ata duhet me kon presioni mi Serbin. Çubrullovici që po të marrë ku, Çubrullovici u konë edhe një tjetër po pëmdonin për i metë shumë akademik Serbisë. Ata e komën e libën që i komën lexuar, ata kanë thonë kështu. Shumë luftat i kemi nisë, shumë luftat i kemi hub, po me rana i kemi fitue. Rana, ata nuk e di
evropianve qysh për ju qesin si hyve. Së kur hinin, kur t'ja qesh njerit syve, e trullon edhe nuk mundet me leviz. Unë nuk i di me këta evropian. Sy hyve, hi syve, baco. Se na ki pështjelë Po sy, ata hinin, ati që është hini. Po hinin, po sy hyve jo. Po ja kanë gju evropianve. Edhe po i qarrosi nuk e di që për i tratojnë shumë inteligenca po din me silë ranën. Po e kem njerit zotit bëll mirë për i tregan. Lajqoku, edhe aj tjetri, ja kanë krohen, ja kanë dhonë Serbis. Serbis nuk duhet me dhonë kra. Të këmë thonë edhe atërë dhe tash po të thëmë. Një po të thëmë, na duhet me vërsul Turkut porit, Berlinit, Francës edhe Anglis. Këto 3 shtete e kanë bo shtet, edhe e kanë qyrin me shkatru popullin shqiptar, një popull maj modhe që ka qenë në Evropë. Albini nuk duhet me lëshu pe, nuk përshën, bravo i këft, dëvërtetën për kalëzën. Po i kemi... Qështë do këtë kjo Albin Kurti? O Albin Kurti, qëre, Albin Kurti, unë të kam tregova dhe atë të këm gjetë, 2 orë besa zëtit dash bindu të zëtit, se në të rajsha pa i mund deksha, unë 2 orë këm kohët për Albini, për Albini zëtit. Se këm për shtypje në alnjë, se këtë ta që thëmë të rajsha rajnë. Ata, adin të përshka, ata tjerë t'jenë vesh për pushtet, që që kanë hu pushtetin, e që që kanë shkatru shtetin. Se s'këm qef adin me orejt kërkën, po duhet me shprej atë mendimi që i ki. Këta, që jenë konë këta, nuk jenë konë gjithë tafë të shok, o një njeri që ja ka onë zëti, a i ka ledzu, a i ka kry shkoll, një njeri që s'ka kry shkoll nuk mundet me dit asë gjë, a i njeri që ledzën, a i njeri që i përcil pun, a i din vla, a i është njeri e ka folë përëndia, po është njeri mesëm e ka trunin e zhvillun, a i din me dota me krejt, a i njeri i përcil gjendjen, një njeri që s'din, a i gjithë kusht mashtërën, e trahtën, ato nuk ka zët, Allah që ja ka dhonë që e trahtën. Ato lëmet na që i kemi, lëmet zëti që na ka ru e s'kish vdek, i kena 2 princat mirë, po i kema armisht e menshëm. Ma i rëzik shumë është armiku i menshëm se jashni. Kupto, na i kemë këtu nuk jenë gjinja, unë nuk po vjen kur farë televizioni me unë se kisha ditë krejt me të reguhe. Ata nuk jenë si të zëtit, ata tjerë si partia, LDK, si PDK, si Aleunca. O vlo, ke luftu e po nuk... As në televizionit kosovare, nacionale, ma shumë nuk dëgjohet zoni si shdo. Të lumt, je i drejt, je i sinqert, edhe du me shpirt. Kështu në televizor të këm po më kehin zamër nuk me të largu kur për jetë. Je një djonë me tënat e mirat e zëtit që ti ka që zëtit, ta ka që aftësin, i qëtë pytjet e mira, po unë po që ditë edhe me do që kur për qëtë pytjen nuk po din më shprej. O vlo, mëse të miri kur zdim me biseduhe. Duhet me bisedu, duhet me ditë fakte, duhet me ditë argumentet. Mos me morë kërkën, unë e tash edhe porë, nëse o rej kërkën, historia o rinë. Historia ka dhenë për gjda popull. Populli shqiptar ka qenë një popull i madhë. Na duhet me kont lidhën me dosht atë njeri që po lufton për randë vetin. Nuk është a i korupcion, nuk është një i dilingji, nuk është një mastrafaz. Ajo është njeri për kitë tukë, për kitë dhanë, për krej shqiptarin. Lutëm, lejti ata që flasin. O vlo, a mijat pas luftue, nuk ka kry shkollë. Në gjallin i vend punë që atë, edhe që atë merita që ti, mos i hëp o vlo. Moj që atë merita mos i hëp, që të thët dikush faliminderit, ke luftu, ke trubu, je dollë, si burë, je dollë. Politika është, politika s'mën e dikush. Qëre, Serbin, ata po mënohen Amerikanë të Evropë me shtinë gji. I rishin a mënë shtinë gji o burë. A? A i besoni ju Serbis?
Asë një kokër nuk i besoj Serbisë se më ka njët për trojeve të mija, unë e gjithë shtërgjysh, e katargjysh, e babgjysh, ma kalon kur trojet më smi hupe dhe me mendu gjithë më kësuj me fitu trojet. Me shkun trojet mija. A kemi mundësi me i fitu ato troje? Nëse punojmë na, si jena Demela, duhet me punuet, këmë thonë gjithë. Na jemi Demela nuk punuet, pa punuet nuk fituat asgjë. Punat e ditë, ka thonë Mizhenja, Naimja, kush ka thonë? Naimi ka thonë, Naimi. Na duhet me konë bashkun, edhe qëre. Na jemi një popull që asimilohem shpejt e hupëm shqip. Po lëmet zëtë që nga ka thotë zëtë shqiptarë. O Allah, o molet e Kosovës, o kusat e Kosovës. Po se jemi shqiptarë nga di me gjuhën shqipe ma mirë si anglezë. Po, nëmë, vesh nëmë që pëtën, lumja qela, zëti, toka, mali, ujt, kur nuk duhet me hup kombin tënë se ke qenë maj pari popull në botë që ka egzistu është populli shqiptar, i ka 36 shkronja, asë një popull nuk i ka. Populli shqiptar është inteligencë, është shumë inteligencë, po është për bëprap, nuk është për morë. Lumet na që jemi shqiptar, i dina të na gjutë, jemi mirë mi vesh shumë letë. I kuptojmë gjonat krejt. Po në jemi kundër dhe kundër dhe bëtash. Me anglez se sa me shqiptarë me zveti. E ki po. Po në nuk e dojnë më në thash pare. Një njeri që se do vetë vetën, se do nas vetin. Na duhet me dirë vetë vetën e dojnë a gjithë kur të dune vetë vetën e du vlonë ta me du krejt popullin se një popull shqiptar jem një grësht. Edhe këto për mënuhe me na hupë se shumë e toka që i kanë asimilue. Kënë që ka e fjallë më të meshme, e bised më të meshme, nuk pas të një. Falemderit shumë. Sa duhet më shumë falemderit, qëre, falemderaj që me dha hapëqirë e ta mora programin, falemderit e urime. Avni, programin e vesh këthema më vonë. Urna veç edhe një dy fjallë, i kam. Urime festa e kurban bajomit që janë shqiptar, musliman, urime e me të mira, e me gëzime, e i shala duhum, e i shala bohum të fort, e i shala punojmë, e bojmë ushtrin e fort. Nëse se bojmë ushtrin e fort, që s'kem armatim të fort, se me post në armatimin e fort, sukur unë në Ukrajin, ne kishëm shliru më të trujet, të nga trujet të ka shqiptare. Po ne kishëm shliru. Fandej shumë, Avni, fandej shumë, tu më duhet në të gofshim. Faleminderit që ta mora programit, faleminderit për te e shumë. Këthema ma vonë, nëse këtu jemi na, këthema ma vonë programin. Hajde e njerë ju kërkajt të apelqeni programin, videon në Facebook. Hajde salaj ka të t'jap një videos edhe shpërndane se hetë se pas i shpërndane që të do ashtën. Alo, përshëndetje, mirë se erë dhe kujt i themi. O, përshëndetje, maj mirë ideal, moderator i parë. Nga ne me ne, ta i si e mirë se erë dhe. Po, ku mësë më konë mirë shfar tema për shkësit çdo ditë sa aktuar. Sebe po më rrit një manën moderatori maj mirë, dëni më marrit manën më më shmend, të vëndu që jo maj mirë i tani kritikojnë dhe tjerë të të këshit. Jo, moderatorët që folin ka sa përshitet postoni lakna që ato së mund që unë moderatorë se kush o dekshë 200 vjetë që 50 vjetë. Ej, Gani, do më thonë me tregu një detaj. Jëmë të vonë ka ora një se një gjysë pas mesnate prej vitire, një vizit në Gjilan të një tjetër që kemi a dërgu një karocë, edhe u qovan me nëgjes heret, kisha me kryo një punë administrative, edhe fap një faradio, ko qa me nëmë që lihet në gjithë Kosovën, qysh ke mas mirë të folë një moderatore, një prezentuse, veç kërë ka njës një muzikë, in memoriam. Po më marri nuk ka diçka se kjo pjesë me konë në për radio tona ose në për media tona.
Unë ta diftova dhe kjo ndodhë. Maja pjesë me nuk ka para që e pagun. Apo më dëmë, ose mund të jetë në ndonjë, ose unë jam gabim, ose në një radio kur ti je në atë mëngjes, duke munduar të informohesh për diçka, edhe me njerë thash, një me e këm pasi radiot preferume, që e lëshenjë makinë, thash kja, ja hupa frekuensat mo kur kush miran fjes ka, edhe antenën e asaj radio në kërë më vapru zgjinët mo. Qartë, unë po të ndëgjoj me vëmendje ki audiencën nga frigova, apo dhe në frigova, unë isha të dalë me kryni punë, ma hupi motivin, thash, po dhe ishi më dhe këtonë. Inshallah pështojmë kësaj vere, e shkojmë det, i harrojmë kush o dek para vjeti, e kush o dek. Për 5 herë një përkujtema se një diçkave, është ki në i rast që është i veçantë njerëz, do më dhonë, tonë kemu deka, se jemi lindë, kemu vdeka, po të ashti nuk bëmë që s'ka më bo, për une gjithmonë, kur ka kem gull dikush, për me përkujtu dikon, e këm bo pas një pare. Veç ku ka kem gull, e këm ditë që e ka seriosisht. Sepse une, përpos që nuk marë pare për asi në faqet, Facebookut, po. Apo kush donë se kom problem me paralajmru ceremoninë e varrimit, po pa pare, jo me pare. Jo me pare mi morë, do më thonë njerëzve që kam vdek, e me i përkujtu, sepse është tërp. Me le një ndërhyrë me le se ma përkujtojë një moment ma, ne kem pas të gjithë dramën e Avniut, Avni Rustemi, që thotë unë zotëri gjyqtar nuk kërkoj mëshirë, por kërkoj drejtësi dhe vdekja nuk me trem fare. Kështu që ligji i natyrës nësë mundë me zbo ato, se ajo është një fenomen që nuk mundë me ndryshu asë një njëri në botë, edhe po kaloj me njërë të pyetja ju, që të përshëndes shumë që ma e fjarën nga njërë kështu më dëgju drejt për zërë. A është viti i arritjes së marrëveshjes përfundimtare Kosovë-Serbi përmes dialogut? Çdo hap i cili e vonon një përfundim, do të thotë një shgënjim për shtetin e Kosovës e përfitim material ekonomik për Serbinë. A jemi duke u dëmtuar ekonomikisht me mos zgjidhjen e telashës me Serbinë? Po kjo i ka pasojë, po i kanë shtetet më të fuqishme në botë, që janë pasojë po shihen masanën 10, 20, 30 vjet, nuk po mund të vinë të ngjarja fillimit. Dilmo Kosova që ka një kapacitet më të ulët, më dobët, një prodhim industrial ka fare, nuk ekziston thuja. Por tash me nisna me bo rezime, me bo krahasime në ekonomi, unë nuk jam ekspert i ekonomisë, unë di një gjo që nëse hull një gurit madhë prej një bjesh në Gjeravic shpenzot, qaj gurit të risa të bje në tokë, rafsh për rafsh, aj nuk ka me zonë vend, për shkak se i nevojit e trokullisja, është indikum, i varun. Kështu që këta kanë një sindrom të rrezikshëm të rejnë politika tyre është fashiste, që tha ai përpara Garashanini, Andriqi, Kem Rankovica, Miloševica, Sadu Sheshela, Rakana, plët, se cili është majzi për shqiptarë, kështu që na e mësu me ta, ata s'kanë mujtë me nashdu, mendojnë se hala jem të jetu në vllazërim bashkim, mendojnë se na jemi këtë Serbi, e kanë harru faktin se ne jemi shtet i pamvarun, edhe sovran, edhe na bojmë s'ka dojmë me shpinë tonë që na kanë jo për 115 shtete, ma të fuqishme në botë. Po gjitha ajo Angli që ka që fuqishme, pse po ja drejt 24 orë Albinit çak edhe ftojnë atje në rezidencë, në ministrinë presidencë të Anglisë që ti tregoj se rrej aty ku je dhe mos lëviz se jetë të mbrojt shtetin, jetë të mbrojt shtëpinë tonë, lirinë tonë që ke fitu me gjaksin i shekull. Këta që silën vërdalë poshtë nel, me do rrugaq, me do bandit, me do hajdut që paguen me ka 500 milion për me bo zhurmë aty me gjujt gurë si fëmija, ta kur s'kanë mund me zbo shtetin e Kosovës. Shteti i Kosovës e ka bazën, e ka celullat prej lidhjes për zrenit. Edhe ata kote kanë se shka po ju dun, ju dy Shqipëria, kur ju keni një Shqipëri, se mos e vetë se tregon vetë, se i pengon që Kosova tjetë një shtet i fort, ashtu që shë Shqipëria ne, edhe ti kem 2 shtete, që shën 2 Koreat, janë 2 Vietnamat, janë 2 ato shtetet Arabat, në Abu Dhabi, ku e në Arabia dhe tjera. Mirë, po ju, a mendoni se jemi duke umbër ekonomikisht në këtë pjesë,
të mosgjidhjes së dialogut përfundimtar përmes ardhjes së një marrëveshje me Serbinë. Dhe në anën tjetër po përfiton Serbia, çdo neglizhim deri te ardha finale po jetë profitabile shteti i Serbisë me marrjen e industrive, kompanive prestigjioze evropiane, të cilat po stacionohen dhe vendosen në Serbi, në shtetin e Vučićit. Po ajo paraprisja e ekonomisë është politika, që do të thonë politika përcakton ekonominë në çdo vend botës. Kështu e diun që ju kemi mësuar në shkolla, në studime. Ajo Kosova normalisht që humb grandet që merr Serbia merr grandet pafunda. Serbia merr prej Brukselit me ka 500 milion, me ka 700 milion, vetëm me vetëm që të vjen të bëjë disa konsultime sa përsy faqen Bruksel, se ajo duhet më shku atje formalisht për mi marrë që ato grande, edhe në Kosovë do më thotë normal, mirë po Kosovë duhet të bëjë njërë shtetin, të fuqizoj shtetin, qëre e ndëgjova dje një koment shumë çuditshëm për një analistit fuqishëm në një televizion të Shqipërisë, që une e majranin edhe në Kosovë, edhe në Serbi, edhe unë i marë sarë, du polis t'i futi mrena, edhe të shoj dhe kur t'i shoj të regoj Washingtonit deri të Bajdeni se unë e maj qëtësi në Kosovë, edhe një farmënyre unë e poshtroj Kosovën, kur duja marë policin, kur duja të shoj, kur duja kidnapoj, se e konë kidnapim, ata e kanë marë me dhunë, nuk e në arrestu. Edhe si mund thuhet erdhen 3 polis të armatosën, ku ki pati polis në botë pa armatosën? Kush e kupton këtë budallaki, këtë poshtrim? Jo, ata me të që ju fut në teritorin e Serbisë. Jo, ata në teritorin e kemë drejtënishi e dim Vučići vetë. Mirë po ata në konë teritorit Kosovës, është verifiku disa herë me kamera, është verifiku që në konë 1 kilometre, 800 metra, gati 2 kilometra në tokën e Kosovës. Po ajo konë një rënd që këta genjejnë ditë të natë dhe bota, po meritet me rënd të tyne. Ta shërben vetëm me rënd, prej shtetit e të poshtë ta vetëm me rënd a shërben për me mujtë me nëzonë diçka. Mirë, Gani Mehmetaj, a ki diçka tjetër me thonë për fund, a një pregadit për festën dhe a ka aron festa fetare, nacionale, kombëtare në shtetin Gjerman? Për shembull, pasi që jem në prag të Kurban Bayramit, sa ndiqen festat në Mërgat nga shqiptarët? Festat ndiqen këtu edhe këtu janë përmi 60 nacionalitete, kretë bota shmërana përmi 12 milion shkon shifra, ta i lejojnë edhe xhamiat, janë xhamiat shumë bukra, edhe të arabëve, edhe të turqve, edhe shqiptarë kush do më shku, ta jenë të organizuar, nuk ndalohet kur gjo, unë i shohë në përzyre, gratë që punojnë me ato farferecit, me ato shamia, të më thonë, tu nuk cënohet e drejta fetare fare, edhe qak se cili respekton fejnë e tjetrit, këtu është një atmosferë madhe, njerëzit të bonë, si të mos në për qytetet mëdha, që Frankfurti, Mannheim, Stuttgarti, të bonë njerëzit, edhe festohet gati një lloj si në Kosovë. Të më thonë një të ajo atmosfera, unë vetë bili që ta, unë që ta sa u ktheva hina në lidhët e ju, që i mora do pregatitje për Bajram, se do të më vjen tikush musafir të sa familjarët mitë. Atëherë fandej shumë Gani Mehmetaj për telefonatën dhe ne të urojmë një ditë të mbarë, sigurisht se do të dëgjohemi jo për fest. Fandej shumë. Unë të përgëzoj, të falenderoj shumë që me hapësirën e mundësin të dëgjohem pyetjet që i parashtroni, të uroj natën e Bajramit që sonte, familjarisht, pasi shashirë të gjithë kushojve të mijat jenë sabdac. Fandej shumë, një ditë të marë, i themi Gani Mehmetaj në Frankfurtin e Gjermanisë. Do të kalojmë tutje edhe të linja radhës. Alo, përshëndetje, mirë se edhe kujt i them. Përshëndetje lartë, përshëndetje shoku na nga Holanda, të uroj gjithat mira ty dhe i sto gushën në stafin realizues dhe të falenderoj për bamirësinë dhe atë mirë që ja ke bo asaj familje e Zotit që përblet me gjithat mira ty dhe familjes tënë e lumë Kosova, lumë shqiptaria edhe falenderoj Gani Mehmetaj ato fjalë që sa herë flet ma kënaq shpirtin dhe zemrën. Lord të Zotit trut, më ke gëzu dhe mu besa se kur me ma pruni dhe ratë Holland më të shtrejten. Pa, fandejt gjithve, unë gjithmonë ju them me pak mund të bëjmë shumë. Andaj ju pres gjithmonë me përkraje të gjithë juve shpirta humanitar, sepse jo rastisht të thash, ndihma juaj u bëv dritë për ju dhe familjet e juaj. Do me dhënë, ju po ja mundësoni dikuj
që t'jeti buzëqeshur, i lumtur. Kejt, edhe ju që keni premtu, s'keni mujt me mbajt premtimin, kejt na i kuptojmë to. Për se cilin ko, ne nuk jemi tipa që i marrojmë njerëzit, edhe i lojmë në impresion, edhe kur rast nuk ju tekem në këtë farë pjesë. Kja është pjesë ashtu si që ndjeni nga vetë brenda jush për ta bërë. Andaj falenderoj gjithëve çdoherë e çdoherë. Edhe sot ju pres pra ju që keni dëshirë të na përkani në raport me 4-5 familje që i kemi. I kemi afru, po pak na vjen ndihma. Naim, cili është komenti juaj në raport me pyetjen që kemi? Nëse do të kemi marrëveshje finale këtë vit, a do të thotë që do të hapet Kosova për zhvillim ekonomik? Varet tash edhe luarte, jam edhe pak një me emocione, pak se më ke gëzu shumë sot me këtë zvesin këto, këtë bamërsin që ke bo, se çdo kur do të niset prej vetvete, që do të thotë, kur të është një situatë gjendje trone, pa marrë parasysh diçka, edhe kur të afron dikush një mundësi, një ndihmë diçka, se dalim të pyetja tash, te i kalum ato, te pyetja jemi. Luart, mas pari kisha pas qef nëse më lejo pak me hi, une kisha thonë kështu, mas pari kisha thonë popullit sërb, jo Vučićit, i kisha thonë, ju mas pari duhet me konë popullit sërb që jetojnë në Kosovë, ju mas pari duhet me konë falenderus edhe jo, se dihet popullit sërb se çka ka bo, mos t'i përsërit i rënë se po të marko Luart, e i shdufta me ull kryt, e me kërku falje, e tënat ato të mira që ja ka sill Kosova atyne me rrymë, me ujë, me krejt për para. Po tash më varet çfarë marrëveshje po bëhet, sepse duhet mi thonë edhe Vučićit, edhe këtyne perëndimorëve, edhe amerikanëve, kur ju na u kanë bo pa drejtën në këto kongreset e Berlinit e në Londës edhe për para, do më onë edhe ja keni dhonë teritorin e pjesë më të mira që i ka marrë Serbia këto shtetet ofër neve, e kur tash na jem në drejtën tonë, që është veni jonë, është teritori jonë, veni jonë, duhet ju me në animu edhe ma tepër se si keni animu armikut fashist, barbarët që keni bo për para. Do më onë, më barë tash çfarë më falë, Luart, do më onë, çfarë do më realizue, çfarë do më bo. Se na zbo me lëshupe, heq Luart, se bolkën a lëshupe, se edhe Sloventu rahatun, edhe Kroatu rahatun, edhe Malazestu rahatun, Sërbu rahatun, Makedontu rahatun, po dhe na bosnjakët dhe shqiptarët, po dhe na jem njerëz dhe aty një me onë, po dhe na po të rahatuam se kur që në rahatu këta tjerë, që ka puna që na keni lënë virëm, apo keni qef me konë konfliktin të arme i pikëm në juve në ndërkombëtarëve edhe këtyne biznismenat që jeni të lidhën me Serbinë, me këto farë firma, me këto fabrika kënej, apo po keni ju frikë diçka ju kanë korruptue Serbia dhe Rusia, diçka duhet me tregu të vërtetën, Luart. Mirë, ju mendoni që do t'jem në gjendje ta përmbyllim këtë dialog me favor të Kosovës, apo dhe Kosova do t'jetë humbse e këtij dialogu me Serbinë? Unë jam kështu Luart, unë çdo kush e thot atë mendimin e mes sot dim, bëva kis di kush që ata që di. Unë jam tutut si s'ka kur far marrëveshje. Pse? Një njeriu, një armik që mas pari venin e vetë, shpinë e vetë, shtetin e vetë, nuk e ka demokratizue, nuk e ka rregullu që shdohet, edhe me në kesi ma kesi për shtetin tjetër, aty nuk ka të mira absolut. Unë jam me kom një farfrige që pa hjek që kjo qeveria e Serbisë, qëta kriminella që janë prej matë madhe dherët matë voglin, pa u demokratizu në herë Serbia që shdohet. Unë jam e kom një farfrige që nuk ka, se në njeri që nuk kërkon falje, e le më t'i këthi ato borqet, ato domet, ato senet rejnë mos t'i përmeni, e kom një farfrige Luart që nuk ka marrëveshje. Një frige kom që nuk ka marrëveshje, ku me kon shumë shtirë për popullin tonë, po apet se apet ma mirë na zbo me hup kur gjë se bolken a hup edhe mos kem qa me hup mo. Falenderoj shumë Naim për telefonatën. Luart, faleminderit, Zoti me gjithat mirat, të rrugë Zoti për gjithat këshia. Mirë ta kofshim, tung mirë ta kofshim. Ishim me Naim Maksutin. I bëj thirrje a një numri apo dy numra janë tek kesh të thirr për pos Viberit tu nuk lejohen linjat të drejtë për drejta. Pra 046 170, tjetrin s'po them, mos na pengoni shumë na thirr për pos Viberit. Në Viber provoni, po në këtë numrin tjetër është e pamundshme ju të keni inkuadrim.
Vetëm lodhni këtë dhe na pengoni ne, sepse diçka tjetër më shumë nuk mund të bëni. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, mirë ditë Aluarda, jemi nga Gjermania, nga orari punës, pauzë me 3 minuta, më shumë me përmbledh temën. Qenë ke serios sot para Bajramit, qenë ke shumë i relaksuar. Po, i ndërun gjithmonë jam i relaksuar dhe serios. Ashtu jam, i lindun njeri i qetë, i demokracisë, i paqes. Adem, cili është mendimi juaj rreth pyetjes? Qëre i ndëruar, mas po e të përshëndes ty, stodja stafën të gjusë telefonus, vendimet em dhe qëndrimet e mija janë të palekonshme. Po, një dit një para folë s'ka folë, një fjallë të mirë edhe më pelqej, edhe aja është, nëse rrimë shtremt e folë mi drejt, aja është kalkulimet. Po, aja tha, këty në Kosovë Evropianëve ju prishet komoditeti nëse ta bëhet paqja. Ta nuk janë të Evropa, nuk do të letë paqe këtë. Na për Serbinë e din ta se këta vetë e din Evropa që Serbia kush është e çka puna Serbisë. Po fati ju një keq, për fat keq, Evropa i gjetë njerëz të duhur për të stabilizim, e gjetë kurtin, lëvizjet me vendosje, për krahë dhe për dhejl, për me të stabilizu situata. Se Evropës nuk i koncernon paqen. Po të këtë mënoj ke Evropës paqen, ke punë i shkrit mati. Ku i dha ultimatum, një loshin me dërzun, në 24 orë që më të lidhën. Po këtë është që prishet Evropës, botës, pjesa e stabilitetit. Këta nuk duhet vetë paqen me pasë në Balkan ose dikon. Këtë nëse bun që të paqen, tani duhet në dhejsta të dikon tjetër. Po këtë morin paret, majshme për Evropë, paguhen mirë, që kemë të rësë të nëvrohen shqiptarët, a jek me na, a trajnë me frika, a qove me frika, po që ka unë që kjo vetëm që ty, se për ta e gjetën këto fuqi që ne kam për destabilizim, po që këta parti tjera kënë pak për poqe, banë një farë poqe, e poqe me poqe, s'ka kur gjo, dhe në kurtin, destabilizu situatën, i vazhdojnë ata mandatet e veta, si që din për qamull, mu që kjo veç maskeshte për shqiptarë dhe ignoranta, me të vërtet, del një femën e ignorante në për media, në për TikTok, apo da dione, edhe njerëz duke di kush është aja femën mas pari, çfarë propagandë banë, i shpërndojnë në për internet, në për Facebook, në për Messengera, propagandë, po nëse ata të tregojnë vetën shqiptarët e zi, se janë kundre krevet u qëkës, nëse kanë dëshmi këta shpjuna, shtorin gozë dhe të ri, se ju që ka i shpërndojnë qatë video, të asoj femëni, ju i një ata, që jeni që këni dhënë deklaratën Hagë. Vetëm ata janë që kanë dhënë deklaratën Hagë, shpërndojnë atë video ati që qëzim i ndërun. Kjo është e paprenueshme për fëshmin të. Kjo turbi. Kanë ku me ditë një femën e kanë gjithë atë lujnë me tonë, bojnë hajgare, vetëm për me përfitu shqiptarët, shpijunët. Këta vetë, tashin atë dine kush është kryesori, dhe me ra shpijunët kanë shku aty në vendosje, për me të bëjë destabilizim, për me të bëjë propaganda. Se unë e një dhe shumë qytetarë, për shambull, edhe dje par dje, jo, e dhe Ramën le të merë në shpijune, marë e dhe Ramën në shpijë, edhe presidenti ta që e qojnë në shpijë. Po le të morin këta dhe kurtin të të qojnë, se ma të gjithkurti është pja vëgjën punë të Evropës edhe të botet. Le të vëgjën dhe punë shpijës, se ju kanë vetë aty në pa i kry punë të shpijës, se ta në të mërë me politikë, në shkone kurti aty në vëgjën punë të shpijës, se familjen e kaj Norvegjia s'ka kohë për shku të familja vetë, le të morin ata kurte, le të qënë të për shpijat veta. Ma dhe që janë të merë këta me politikë, nuk për mujnë një zjetë punë të veta, le shpejta që vëgjët kurte. Ma dhe që pas ka nevoj më rarë dhe dirama mu, të une me prunë, une diramën, une e marrë diramën, për le të morin edhe këta kurtin, me të se pja vëgjët punë të jashme, ka vëgjët punë të meshme, ka qëtë meshme dhe tja krymë, që asë për mujnë të mi kry vetë. Nëse s'kja dhe që ka mon vetë, une për të përshëndesin dhe unë. Fandej shumë Adem për telefonatën dhe mendimin tuaj. Mendoj qëf respekt, fandej të unë. Tong, mirë të kofshim. Kalojmë tutje të një telefonat tjetër, të shojmë se kënd do të kemi.
Shkojmë edhe te Ministria e Punëve të Brendshme që ka reaguar pas sulmit në Mitrovicën Veriore. Pra ata thonë që këto janë tentativat një pas njëshme nga ana Serbisë për ta eskaluar situatën në veri. Kështu ka komentuar pra gjitha shpërthimet pas sulmit të mbrëmshëm në veriun e Mitrovicës, apo në Mitrovicën Veriore. Alo, përshëndetje. Në tren në Gjermani, shiku shmeri i Stogu Channel, në trenat e shpejt. Fandej shumë, kush është? Luti. Përshëndesim shumë. Fandej shumë për këto pamje. Ja pra në trenat e rrugve edhe hekurullav Gjermane, i Stogu Channel është prezent, si kurse që tani janë me miliona shqiptarë, po thuaj se të nga përcjell, sepse një familje ka një televizor e 8 vete këshyrin. Halas për të mi bo 2 televizora në shpi. Tani e Kosova e poste. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje, mirë shërgjenjë. Ku je mërë Malici? Si e? Qema, që mirë, po kalojmë. A një përgjit për fest, o Malici? Po mërë. Kemë qitë amlarez, kemë qitë baklav. Më sani shumë të amlarez, o Malici, o. A? Më sani të amlerës shumë se pju ka barku. Ja, mërë, unë nuk mu shumë pengojnë, asë ja. Në 2 gjana jam shumë i fort. Po, se këtë është viroz, da është një fari virusi i dhimbjes e barkut. Mus, kur e herë shumë pengojnë. E kam imunitetin fatë mërësirë shumë fort. Mirë, dalim të pyetja. Po. Cile është komendi ju e rrëth asaj që do një të thoni në raport se këj vit, a do tjetë vit i epilogut përfundimtar të dialogut Kosovë-Serbi? Kush përhumb dhe kush po përfiton nga prolongimi i mos arritjes e një marrëveshje Kosovë-Serbi? Shqyqa, këj vit nuk ka me ka përfundimtar, me para. Ashtë për i përfitu Serbia, edhe për atë arsye dhe nuk dënë me hy, jem të animu edhe na ka pak, të i mendu që mos përfitoj, por këtë vit nuk dhe tjetë përfundimtar, për arsye se nuk ka bashkëpunim, nuk ka angazhim për me zhjith këtë problem. Nuk ka. Jem na për veti po flasë për shqiptarët, na jem të ju marrë me vetë vetën, cili po dalu maj fort, cili po gabojnë ma shumë, edhe është të nga prelëngu kja. Se si kur të shënë marë, që shi ka hije, atër kishë mu zhjith. Edhe një e kam se Albini ka arën për shtetë të i tha që dialogi është e 7 pikë, a që një vit e gjys, nuk po thonë që 2 e gjys, po që një vit e gjys, jem të marë vetëm me dialog. As një sen nuk jem të mujtë më marë me zhvillimin e Kosovës post me dialog. Post me krizë pas krize, situatë pas situate, a absolut nuk jem të mujtë më marë për zhvillimin ekonomik. Edhe normal që ne nuk na konvenon për lëngimi ose shpymja e dialogut. Serbisi konvenon, e ka ndesh fuqin ekonomike më të mirë se na, ndesh politike, fatkeqësisht ka ardhë edhe me ndërkombëtarët është pak ma afër se na, ku është gabimi, nuk jem të mujt me gjithë, për arsye se s'po du me la. Qeverin tonë gabim, për fatkeqësisht aja është ma afër me ndërkombëtarët se sa ne. Edhe atëherë na bjen ne presioni, që na nuk jem të e kuptu presionin e ndërkombëtarëve edhe marrëm si relaksim. A nuk është relaksim, po është të na kushtu shumë. është të na kushtu shumë edhe këta keme vrejt, si që tha njoni aty mas 5 vite, 10 vite, keme vrejt se shka kem humb edhe sa kem humb. Se asni e keqe nuk vjen për pas vdekja, vjen një minut e keqe e madhe, krejt këqia tjera vin mas një kohë. E na nuk jem të i kuptu. Nuk jem të i parapa, nuk jem të i parashiku, nuk jem të i punu në drejtim, që mos me meta ja keqe,
Por, jem të vetë knaqë që më bana këta, jo më zëtni këto që ka jenë banë, edhe që ka po banë këto jenë minore, sa i përket çështjes Kosovës të jenë minore. Na duhet me ecë pak ma red, me hapa ma të shpejt, po nuk janë të ecë, si pas mendimit tim gjithmonë. Po të shofëm, se edhe është edhe një, kem dy qeveri populiste, si në Serbi, si në Kosovë, që e ruin atë rangun që mos me hub votat në të ardhmen. Edhe kjo tani shkakton shumë dëm. Kjo të shkakton shumë dëm. Se në qofë se ne këshyrëm kush do të fitoj prapë. Mas një mandati ne humbëm. Nuk fitoj. Ne duhet me zgjidh probleme. Jo zgjidhje, po me zgjidh problemet, me eliminu problemet as sa mujnë. Po më duket nuk janë të angazhuar në to. E dëgjova pranë, e dëgjova dje deklaratën e këti Besnik Bislimit. Me të vërtet nuk jam në rjedha politike ato, sa i përket rangut. Vëqaj është një deklarat për ndërkombëtarët është skandalose. Aja lexohet shumë keq për ne. Për shembull, ç'është e ke lexuti? Ha? Ç'është e ke lexuti? Po unë e kom lexu që ai ju thet që ju po shiti. Parë po merrni. Një diplomat, një zënës kryeministër i parë, nuk guxon ta përdor atë zhagron fjalëve. Nuk guxon, ka fjalë tjera që mund mi thonë, jo drejt për zdrejti. Jenë qitë pare, pi merë një paret. Mani. E, diplomacia... Do një argument. Si? Do shta ka një argument, që e thot? Po mirë, ka argument. O shumë e vërtet që ka argument. Po e po e vërteton që na ka thonë ne Serbia pe bleni pavarësin njohjen e Kosovës. Pe bleni. Të me thonë, Serbia ka thonë para 5-6 vite 10-15, kurse ti sot ju thu. Qka dhe me thonë kja? Qka dhe me thonë kja? Ju lutum, në ali me ndëni, qka dhe me thonë? Edhe këto, ndërkombëtarët e marrin shumë serios. Shumë serios e marrin. Normal, çdo shtet lobën, o për njohje, o për smjohje, o për të mirat ndryshme me i marrë. Çdo shtet qet pare, jep pare për lobin, por nuk thuhen në opinion, nuk thuhen me deklarata, se ta tham unë nuk është kur gjë. Ta thëtë zëvens kryeministri i parë, është shumë e ranë. Është shumë e ranë për diplomacin tonë. Edhe këto jënë të në shkaktu, Luard. Të në shkaktu dëmë shumë të madhë. Ti do me thonë, palisht, pajtosh që me pa me sy hajnin, ke spërdorimin edhe me mshef. Shi që hajnin e ndërkombëtarët i shumë në shef. Po dasim për tu, brenda për brenda, shtetit ja, unë e pata të jashtmen, aja ke për jashtë. Aja ke për diplomacit jashtë, për diplomat jashtë. Ose ka mirë Besnik Beslimi, ose kanë mirë ata tjerët me cilët është përmend për emri tyre. Këtu dytë vërteta si kemi, njona palje krakesh, tani me dutën të ndeshkot njona palje. Ne jemi mësu dhe me thonë, filoni lemër se hajnë është taj. Jo më e sepse në lonë më hojnën. Kesme me rësën. Luard, në diplomacin e jashtme. Politikën e jashtme. Diplomacia të diplomacia fasës dzez. Po, më falvesh njëve, ti nuk kumon me qitë regula të Gjermani, apo të Amerikani, apo të Anglezi, apo të X, apo të Y. Nuk kumon me qitë regulat e ta. Ti mund mi qitë regulat, mrenën shtetë tonë, është kajtë normale. Por jo mi qitë regula, jetu i punu këtu keq, jetu i punu këtu keq. E, ajtë thëtë, o zëti, po kush jetë? Që e të thonë marë, po ti, për çka më o zelë Besnik Beslimi o qëllëria Kurti, për çka o zelë? A, termien regull, le ti gjykojnë ndërkombëtarët atë. Po qësh, ti jetë të folë, do më thonë, ta si më konë piun atyne. Jo piuna.
Jo pjona, ka fjallor diplomatik. Dali me votojmë Lajçakun, ose Borellin, Po nuk më në ardha me kandidutena. Ose Grenellin. Unë di se zgjedhjet bëhen për mi përzgjedh, domethënë legislaturën tonë. Mirë, atër përzgjidhi edhe... Legislaturë, domethënë me shumicë votash, e zgjedh kryeministrin. Po. Po ata nuk kandidojnë të na, se s'kan drejt. Unë vetëm një për të thamë. Atëherë, le del, le të thëtë, une këtë ndërmjetësus, këtë diplomat nuk i du. Edhe me ta s'bisedoj. Duhet me dalë atër mjë thamë. Unë me ta nuk bisedoj. Shqeluar, une nuk mujnë i caktu Amerikanit, kanë e cakton për mu. Kanë e cakton më marrë me mu, unë nuk mujnë. S'kam fuqi, mi tha. Nëse të një, mas në të shohëm desene me të vërtet që nuk janë shka duhet me ka. Diplomacia, fjallori diplomatik duhet me ka shumë i matun. Fjallori diplomatik. Bestik Bislimi e zëvendës kërministër i parë. Po hën të diplomacia. Po hën. Po përzihet atje. Se kjo është deklarat diplomatike. Ky bën, ky s'bën. Dëma që ta unë bisedoj me ta se me këtë tjetërin s'moj. Kush jem na mi caktunën Evropës edhe Amerikanëve, kanë me caktu me bisedu me neve. Ju lutëm të regonëm, kush jem na? Çfarë fuqie kemi? Ndesh ekonomike, ndesh ushtarake, ndesh gjdo lloj, çfarë fuqie kemi me i diktu? Ati tjetër që dëma kitë person se këton se du. A kem kitë fuqi? Nuk e kemi. Atër duhet me gjithë bashkëpunim. Se në ryshe nuk munësh. Edhe këto janë për këtë arsye po thëmë që nuk ka marrëveshje. Për arsye se na jem të desh mi pru ata që i dojmë na. Jo zotni kërkush nuk t'i bjen ata që i dojmë. Ajo është ligj, ose marrëveshje ndërkombëtare që ata e caktojnë. Ata. Edhe ti ki me bashkëpunu, ki me bisedu, ki me qitë faktet tua. Shumë manesh për telefonatën e mendimin tua. Faleminderit edhe për juve. Një ditë ju përshëndes. Ishim e maliqim, presim edhe telefonatën e radhës. Edhe njerë ju themi të gjithë juve që nuk e pas kish përndoa bashkësh programin sa duhet. Ta pëlqeni videon e programit në Facebook me like, me pëlqim dhe pastaj ta shpërndani sa ma shumë programin. Sepse aja është pjesë e motivimit tonë që ta bëjmë ma dinamike situatën e komunikimit me zveti. Pra, shpërndane dhe pëlqene në Facebook të video aty pra programin e mëngjesit. Ja, në këtë formë shikohet televizioni i Shtoku Channel. Njazi Shatrin e përshëndes shumë edhe e ka kry një punë të madhe që s'ka që mja përmene amin Njazi, se kemi mi këtë mirë Njazi. Shkojmë të linja radhës. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, Eduard. Haxhi Krasti që si e? Mirë, Eduard. Si po kaloni? Valloj, mirë. Pas kemi kërë nërvaz, as i ki ble stanet e Bajramit, a qka është në pytje? Ja, i kom kry. Unë e ty me politike mu arru mu po Bajram, krejt? Ja, nesër bojmë. Po? Sot të vesh në bofshin motër e Bajramit. A që? Una. A do të thot që mos ardhja dhe i të një marveshje finale, do i bjen që Kosova po humbë ekonomikisht dhe po fiton Serbia. Ekonomikisht kemi humbë. A ma mirë më humbë ekonomikisht, a kombëtarisht? Shtrohet pyetja pastaj. Këto është pak problematike. E po, që të është? Krejtë që të është? Ma mirë është, na qërë paka shumë, ai që i ka punët ma mirë, ai fletë ma shlirë. Unë për veti jam rritë në të frimë, unë për veti e pranoj edhe skamin, e gjitha me përfitu politikisht, kombëtarisht,
e ekonominë më duru. Po flasë për veti. Si haxhi, e kësha pranu, jo që e kom një jetë luks, e kom një jetë normale, mirë po, kisha pranu mu këthy në atë jetën që e kom pas para 60 vjetë. Me punu speca, me mjellë bastan, me mjellë pjepnin, me mjellë kollomoqin, grunin, edhe me mbijetu, edhe mos më jashtra dorën, kur në familje teme rrogë e marshalticë nuk o hinë. Kur. As si pastrus, në rrugë të pejës nuk o pranu vlau. Unë se kom zërë ato. Bash hiq nuk e kom zërë me ju këthuja sajna. Veç a bohëm tonë. Kjo zhagitja. Këto unë e kom një, për aj popi që këdek, para 2-3 vjetë. Aje ka pa thonë si që ka pëngut një, me jalon Kosë, që është në Kosovës. Tash, për që shobon pavarësia Kosovës, ndërkombëtar, si të mos sponsorizust Amerikanët, ata janë që kjo punë më marë fund, sa ma shpejt. Po tash, ndërkombëtarët janë me të vetën, ambisit e ndërkombëtarëve janë me të vetën, sepse janë po 2 qeverit e 2 venit, e 2 veneve janë për mas më pas zgjidhje momentale. Sidomos këtë vit, nështë edhe vitin tjetër. Kjo, se unë ato, Serbia po e njek ato sikur ky kryeministri, edhe këta janë të mvarën për kishe, sikur ky kryeministri grek që u betu para udhëhecëve të kishës, edhe këta në Serbia kanë gati të njëjtën. Mirë po ne nuk na konvenon aja zhagitje, mirë po kryeministrit i konvenon, sa që ka njëherë, thot menja, a thumë se konë ma e mirë, që mi mbledhë ndërkombëtar, të dhe mi ju thonë si dhe me hek pavarësin, du me bisedu për një pavarësi, krejt tjetër, jo këto që e kemi. Në ashtë në kishmu diçka më të mirë. A zhagitja e ma të tjeshme, besoj, kam atë mendim, nështë a jem gabim, kam i knojt vetëm këta jugo nostalgjik të Kosovës, që i lutën Zotit në çdo moment, inshallah, në kthehet e Jugoslavia përparshme. Po nështë asë janë shumë ata, Haxhi? Shumë janë shumë. Por si fatkesisht. Qërë, po e citoj një general algjerian, që kish pa thonë, në luft ka luftetar edhe sabotus. Kur të më kujtohet që lufta është sabotu, në Kosovë është sabotu, për qindit madhe. Jo pa më thonë, kë nuk dalë në malë, pa më dëhonë aje, pa më thonë, heq ato e më pralla. Këtu është ajo. Fatkesisht është numër i madhë, fatkesisht. Si vallohen, mos më tut që identifikohen, i kështë pa në votë shumë njerëz. Sa ata e luajnë votën qështë ndryshon koha. Na i kem pa këto, me zgjedhjet e para mas lufte, matutje, këto sene i kemi pa edhe kanë mu pa dhe në të ardhmen. Ata nuk dërzohen. Kanë pika kyqen pushtet, kogja shumë, edhe janë këshilltare, janë ambasadare, pikat kyqe, janë ambasadar, fëmijët të bashav, e tjera. Kjo i shala, ka mu vedisu kjo popull, po, ajo nostalgjia, ajo safaja e mëqme, nuk e harrojnë. Këtu është problemi. Këtu, më thonë drejten, nuk është e nevojshme, se kësha pas qef, më pa të thonë njëherë një emision Amerikan në Amerikë.
Do të ambjemnin. Po? Tha jem të bon, tha një liber, tha, po tha hala, tha FBI, tha s'ma ka lëshu, tha drejten me botu, tha dhe, tha se du me qitë, tha krejt, tha ta bashkëpunëtor të udhës, në për Evropë, në Amerikë, tha me bon, tha liber, tha dhe me qitë, tha publikisht, mu ditë ata njerët, inshallah dërë zoti e bënë ata, e le të bindën shumë njerëz, kush është. Le t'i del, si thot fjalla popullore, le t'i del arpalla, kush dë njën le t'lu ardhë. Me gjithë qef, knasin më të madhën dhe kësha pas. Le dalin ata njerëz për ledin. Kur unë i një për shamën në emisione serbe, të i përmend disa njerëz, ky ka bashkëpunu me ne, ato jenë rana se shkit, serb, funksionarë serb, që kanë njohëri, ata nuk i përmenin, ata emna kurs, ata e kanë pas babgjyshën e tina, e babën, e djallit, ajo ka mu trashëgu të njetën. Serb nuk i identifikojnë ata njerëz. Ata mundohen sa ma shumë mi mbrojt ata njerëz, edhe materialisht, po edhe publikisht. Ata nuk e apin emna kukush. Fandej shumë për paraqitjen, Haxhi. Falenderit edhe prej teje e gjithat mirat. E urime në shtanesës dhja mund dëgju, po urime me festa e Kurban Bayram me ty dhe gjithë dëzuzve dhe ndëgjuzve të radio, të këti Istogu Channel dhe ty dhe familjes tonë. Fandej shumë. Haxhi Krasniqin e përshëndesim shumë në Austri, sikur se do të gjithë shqiptarët kudo që i kemi. Do të kalojmë të një linje tjetër telefonike, të shohim se kënd do të kemi. Ora shënon edhe 7 minuta në mesditën e datës 27 qershor 2023. Patjetër që ne e kemi edhe Naim Ternaven që u auron besimtarve musliman Kurban Bayramin. Mjuftiu i Bashkisë Islame të Kosovës Naim Ternava i ka uruar ditën sot me besimtarët muslimane prak të festës së Kurban Bayramit. Festa Kurban Bayramit nis këtë vit me 28 qershor. Ternava ka thënë se kja fest e ka domethënien e paqes, drejtësisë, unitetit dhe mirëkuptimit. Pak ditë para shënimit të kësaj feste në Arabinë Saudite nis pelegrinazhi i përvitshëm i Haxhit. Ky ritual njihet si një prej 5 shtyllave të Islamit. Në mesin e miliona haxhinëve që sot gjenden në Arafat janë edhe besimtarët nga Kosova dhe vise tjera, të cilat në formën më të mirë, me lutje e adhurim, të përkushtuar pa dallim statusi shoqëror shprehin për kushtimin e tyre ndaj krijuesit, ka thënë Ternava. Autoritetet saudite presin numër rekord pelegrinësh këtë vit pas heqjes së të gjitha kufizimeve për luftim të pandemisë së koronavirusit. Festa Kurban Bayramit është e dyta pas Fitr Bayramit, e cila shënohet rreth 2 muaj më herët. Ato konsiderohen ndër festat më të rëndësishme në besimin islam, shprehet Naim Ternava. Faleminderit shumë për pamjen në regjisi themi për të kaluar tutje edhe tek linja radhës. Alo, përshëndetje. Përshëndetje Luart. Mirë se erdhe, kush paraqitet? Ali Shola paraqitet. Ali, mirë se erdhe. Mirë se ju gjej, si je, a je mirë, a je lu, si shkan? Nuk e di, po dëgjohen dy zona, Ali edhe mu më pengon shtu ku komunikoj. Po edhe mu po më pengon me kumulozit zonën televizionit, por unë e desha me të përgëzu për iniciativën që ke morë për atë vojzën me gjithë ata bamirës, Zoti i shpërbleft ata edhe juve. Se me të vetet po mje dhimshme ajo vojë që e kom po, se unë e kam pos, nuk du mi jep hermen një qik të holë që ashtu e kam pos, edhe ka shumë vjetë para lufta, po këto që e ku në gjendje, e ajo ka vdek, e nuk du me të regu se ku shërtë mësë me lindu ata që tafët mi që i kam kështu, edhe di që ka është ajo smundje që shërtë, edhe i përgëzojt gjithë ata që i kanë kontribu, në kryer me juve, që e keni morë këtë iniciativë, edhe Zoti ju shpërbleft. Faleminderit shumë atë. Cili është mendimi për pyetjen që kemi, mos të përsëritem shumë se po përsëriten dy zona. Cili është mendimi për pyetjen? Për çka ke fjalën se unë do po të dëgjoj. Po.
apo na kushton zvarritja dialogut dhe marrëveshjes me Serbinë në zhvillimin e Kosovës dhe sankcioneve që janë paralajmëruar. Në zhvillimin ekonomik është fjala. Më mirë të humbim ekonomikisht e të fitojmë kombëtarisht, apo cila është pjesa e zgjidhjes së kësaj telashe mes Kosovës dhe Serbisë përmes dialogut? Nuk do me hinë politik, apo kupton, absolutisht se kem kryeministrin, kem qeverinë, edhe ata i kanë votat, i kanë numrat, edhe i kanë mundësin me bashkëpunu me ndërkombëtar, me punu me vendor, me punu me mu bashku gjithë, unë jam një iniciator, se gjithë mu bu bashkë, edhe më konë një zere një fjole, edhe me gjujtë cunga, me gjujtë gure, me kritiku ata, me kritiku këta. është letë me kritiku, po është mirë me jep, dikur që është i meqen, me jep një mendim, se si duhet me vërpun të armën, ka vuptan. Edhe për besë që është po vinë për fundimun e me zgjedh fjallët e Zotit, me zgjedh e me full fjallët më të mira që i duhet, kanë me dollë një 300 vetë, në nësë sështë ashtu po shqishto. Kështu që i përshëndes që to iniciativa, që to sene me ndimu këtë popull, edhe qeverisë fjallojmë këtë në sene, e përshëndes shumë Maliqin e përshëndes, se i dha do mendime shumë pjekne, do rase, do sene, se na kolaj mujmë ja bo rafë shëgjëshurit të burë, po realiteti është realitet, edhe nuk do me hi, vetëm du me përshëndet iniciativën e juj, ata që kanë kontribu për atë vojzë, isholla Zoti e mshiran e Zoti një mënë, edhe të gjithë atyne që e nevojtoj isholla një më Zoti, edhe ata që kanë jep, isholla mërë Zoti shpërblen Zoti, e nuk du më shku ma të tjemë, du më shumë gatë, du më uru festën e Bajramit juve, familjes juj, edhe të gjithë bashkëtëtarë dhe vendurë kush shka janë këtë Kosovë. Dhe Zoti që të vinë ditë më të mira për këtë Kosovë, edhe unë me që kashë nuk du me zgjatë ma shumë. Faleminderit shumë, mirë të Ishim pra me Ali Shalen, e përshëndesim, kalojmë tutje edhe të një linje tjetër. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje, zëtëri Luan, u gdodat nga Gjermania. Mirë se edhe, u këse e sot. Mirë që vetëm, po si kalonin këto ditë Bajramit, Luan. Mirë, po kalojmë mirë të pregadit shtu, cili është komenti ju e rrëth pyetjes? Unë kisha po si pandegjusit e mi me thonë se fakt që sa ma vonë ma kalën edhe koha, po si pas mendimit tim, qeveria jonë që e kemi sot do të kryj këtë punë me sukses, nuk do të shënë për. Ilen anë është fashat thona si sa në disa dëgjus, po vetëm më interesën diska ku bëjnë dëgjoj disa që ku se jo Kurti. E di se Kurti gjithat kësijat për bënë, po se kur ka morë pozitën e vetë qeveria e sotme, kretë dukat ka shtë në Kosova, edhe ku fitjen kënë të raont, e ka prish Kurti, ta njerë se nuk shtojnë bjekese, ndoshta edhe nuk kanë syzat mira, i kanë dëmonë. Dopta nuk shojnë mirë, po se cilë e ka mendimin e vetë, të zgjedhjen e vetë, se cilë e shtë mirë, në dhe gjë mirë, une personalisht jam i përkushtum se gjithë, që i thot vetë shqiptarë, që i thot politikanë që vejta me konë një vetë, edhe bashkumë, për qetin e Kosovës, që të mësë në herë parë, kufit e Kosovës, edhe popullin e Kosovës, atë për bashkim kombëtar që është nevoja. E jo t'je ndamas, çdo qaj njeri pa mu pasysh që bën dasi në këtë situatë, ai për mua nuk o njeri, po nëse emrin e ka trupin, po në zemë është shklasje, po fjara pullore. Sipas mendimit tim, inshallah sa më shpejt brenda këtij vitit kjo çështje politike kryhet më fund, ndërkombëtarët, sipas mendimit tim, janë çështje prish, që të fjara pullore, kanë pasur po njerëz të cilët kanë luajtur që kanë deshtë, se unë po një koment të pishoda tash këtë ministrin e jashtme Blink, kur këtë bisedu me telefon me Kurtin, sipas mendimit tim, Amerika është dhe do të jetë gjithmonë për krahas i Kosovës, po këto çështje që kanë qenë tralala, se thonë ndaj ka bo vetëm mja mod impulsin Serbisë, besa edhe disa shtrigona evropian, se Amerika e njeh mirë realitetin e Kosovës, e din se kush janë shqiptarë, ka janë shqiptarë, edhe s'fa pa drejtë pjo bëhet.
Edhe besoj të një, zotin një, qeveria ju në 2 dhe Amerika 3, këtë dështim, se që përmëndojnë do këtë dështim të Evropës kemi të kalu, edhe besoj që mas mendimit tim, po më rregullu këtë çështje e Mitrovicit dhe Kosovës, edhe kemi mudat noqëm. Ka që kisha pas me thonë, ju falenderoj, në gjithë mira, edhe pafshmet mira, kaloni mirë, një bajram mirë, kënaqem se u kënaqem programin e juaj, edhe jam kënaqur që inkuadrona çdo herë programin e juaj, e Zoti ja dhash marrë çdo herë. Faleminderit shumë për paraqitjen dhe vlerësimin tuaj. Miru ta kofshim. Ishim me Uk Dodaj, e përshëndesim, kalojmë tutje edhe të ndonjë linje tjetër telefonike, po ashtu edhe të ndonjë lajm që do ta sjellim kohë pas kohe. Që kemi edhe Kurtin që bën thirrje Serbisë, ndalin nxitjet për dhunë para se të ketë humbje jete. Pra, kryeministri i Kosovës, Kurti pas sulmit me granadore në objektin e komunës së Mitrovicës së Veriut, i ka bërë thirrje Serbisë që më njëherë t'i ndalin nxitjet për dhunë para se të ketë humbje jete. Ai në një postim në Twitter ka shkruar se asnjë person nuk është lënduar, por si të theksoj ai do të mund të kishte lëndime. Ndërkaq që mbrëm ndërtesa komunës së Mitrovicës së Veriut është sulmuar me 2 granata dore, duke shkaktuar dëme në veturat që ndodheshin afër. Fatmirësisht asnjë person nuk u lëndua, por mund të kishte ndodhur lehtësisht. I bëj thirrje Serbisë që më njëherë të ndalë nxitjet për dhunë para se të ketë humbje jete, ka shkruar Kurti në postimin e tij. Shkojmë edhe me një publikim në gazetën Telegram të një audio inqizimi të rrëm ndërmjet Hovenirit dhe Kurtit, është eksperti Musliu ka thënë ky është një falsifikim nga një profil serb. Alo, përshëndetje. Shojmë spotet publicitare, këtu mbarojnë telefonatat, shojmë se këndë kemi në spotet publicitare. Jo, Marej, vetëm spotet publicitare. Shkojmë sepse kemi aktivitetet tjera. Shkojmë të Nora Market në Istog, në kilometrin e parë në drejtimin për Vrell. E keni një vend i cili ju garanton blerje me super çmime dhe super zbritje. Edhe sot e keni super ofertën dhe nesër me çmimet më të lira. Nora Market i ju mirëpret. Faleminderit shumë Nora Market. Byroja Kosovare e Sigurimeve ka një apel dhe thirrje për gjithë shoferët. Mos dil pa policë sigurimi, sepse të gjitha përgjegjësitë do t'i bartin në xhepin tuaj. Faleminderit shumë. Shkojmë te Poliklinika Familjimed në Klim përballë parkut të qytetit në rrugën Osman Krasniqi. Profesor doktor Gazmen Boja dhe stafi i tij përcjellës. Kryen shumë shërbime shëndetësore. Faleminderit shumë. Lënë terminin pastaj shkojnë atje. Shkojmë të Ronas Beauty Laser në Istog në rrugën për të gjimnazja Gjizeka, për bale keni. Vend për mirëmbajtjen e bukurisë femërore, po ashtu rregullimi vetullave në mënyrë profesionale bëhet nga profesionistja që vjen nga Zvicra. Faleminderit shumë. Deutsche Kaufhaus, një vend në Pejë, në shtëpinë e Mallar në katin e 3. Garderobë cilësore gjermane ju sjell për stilin dhe dukjen tuaj perfekte. Faleminderit shumë. Është Top Clean, adresa e dur në Gjermani për pastrim general. Recep Gashi nga Letoglava. Faleminderit shumë. Kantina Kastelauingen dhe Günzburg, në rrjeti restorantëve dhe gastronomëve të njohur shqiptar në shtetin gjerman. Çemal Derodeli, Bedro Derodeli. Faleminderit shumë. Shkojmë të Suitland Gjembar në Istog përballë gjimnazit Gjizeka, vend me akomodim special, ushqime me shije. Ka në producio fitnessin Life Fitness, një kat me lartë që i njëjti gjendet edhe në Klim përballë komunës së Klinës. Faleminderit shumë. Shitet edhe një tokë në Istog të poshtëm 30 are gjysmë me 2 rrugë ujë, kanalizim e gatshme për ndërtim. Mund të parcelizohet. Faleminderit shumë. Kështu dhe këtu mbaron ky program për sot. Duke uruar një ditë të mbar dhe gjithë një parapërgatitje të mirë për fest, nga unë Luart Mehmeti dhe gjithë stafi punës ju themi, vazhdoni me obligimet dhe angazhimet e juaj, do të ritakohem sërish në programe tjera. Deri atëherë mirëmbëjtje e miru takofshim.